pa asnjë njoftim zyrtar. Ditën e premte në Durrës rinisi procesi i aplikimeve për qytetarët, të cilët nuk ishin mundur të regjistronin dëmet e banesave të tyre pas tërmetit të 26 nëndorit të vitit të kaluar. Qytetarët, të cilët nuk arritën kohën për të përfituar nga grantet e riparimit të dëmeve me nivel DS1, DS2 dhe DS3, emigrantë, të cilët për shkak dhe të pandemisë së COVID-19 nuk u përfshin në proces, që prej dy ditësh kanë sfiduar qëndrimin në rrallë të gjata dhe rreziku nga infeksioni. Me gjithë masat e marra për vendosjen e barierave përpara institucionit të prefekturës, prezencën e uniformave blu, vendosjen e një megafoni ku thëriteshin emrat e aplikantëve pasi siguroni më parë një numër aplikimi, rrallët kanë qenë të pashmangshme. Gjithë sheshi përpara institucionit të prefektit të Qarkut është mbushur sot me njerëz. Në qendrim për orë të tëra, qytetarët shprehen se nuk dinë se do të arrinë që të aplikojnë në kohë. Dhe si pas tyre do t'ishte nevojshme një tjetër sportel, ndërkohë që ka nga ata që shprehen se ka pasur aplikime edhe jashtë rale. Kam qysh mjestu, qysh në orën 7 që i tha kjo do ndaje numrat edhe fillu numrat në orën 9 të i ndaje. Po shko në orën? Ora, je, ora 10 gjys, ako mas kena hy. Kjo tha numrat e para me të verdha do hyn për para. Pasaj do filloj numrat që jam me të bardha, do hyn mrapa në orë 11. Po të s'kanë fut akoma, nuk e dim se çfarë po bëhet aty. Ishte mjaftueshme koha, ishin vetëm 24 orë në dispozicion. Mundet që të realizohet gjithë procesi. Po dihet netëm në gjithë ditën, deri në orën 4 netë unë këtu. Ai tha mos rrini kosta, ju që keni regjistruar emrat atje tha. Hajde nesër mes merr numrin. Netëm këtu morëm numrin tash po presim, nuk e di se sa do shkoj. Shikojmë, unë jam me 210. Shikojmë. Kemi shpresë, mos marrim punë. Ju duket e vështirë që ka vetëm kaq 24 orë kohë për të aplikuar. Ç'të di bosh, të bëjmë na anketë. Shpresën Zotit i do arrim. Ishte mjaftueshme koha vetëm 24 orë për të aplikuar. Po tash e kanë shtyrë fatin. E kanë kalu nga 24 orë përderisa ka kërkesa shumë. Kam qenë pjesë në orën 8. Mendoni se do arrini të futeni sot? Besoj. Sigur jam futur radhën e vajgurit. Ishte mjaftueshme koha 24 orë për gjithë ta kanë? Si ishte mjaftueshme. Të hapi pika tjera, edhe ky popull nuk rinë të këshu. Jo po merojmi. A zisë që shpune, hynë nga dere, dalin nga mrapa, hynë nga mrapa, dalin këni. Nuk s'ka burnore me mërë veshte. Për shkak të nevojës për të përfituar paratë për riparimin e dëmeve në banesat e tyre, banorët shprehen se e kanë haruar rrezikun e infektimit nga COVID-19. Kur shkomor dje unë atje, që jemi bërë sardela, dje u kemi regjistru numrin, sot është ma lirë. E kuptan, të shqit dërumi, zodin në rujtë. Të ngjeshu me njëri tjetrin, me dhe pa maska, qytetarët janë dyndur edhe këtë ditë të dytë për të mbyllur aplikimet.